Për të dytin vitre, Shqipëria është e pranishme në panajirin e librit që po zhvillohet në Torino. Kjo fal angazhimit të Qendrës e Kulturës Shqiptare, e cila ka realizuar një hapësirë të veçantë ekspozuese. Pas ditën e të shtunës, stenda shqiptare u vizitua dhe nga kryeministri Edi Rama, i cili nxiti emigrantët shqiptar në Itali që në zgjedhjet e ardhshme europiane të votojnë për partinë e majtë në pushtet, atë të kryeministrit aktual Matteo Renzi. Jo vetëm Shqipëria ka nevojë për Europën, por edhe Europa ka sot nevojë për shqiptarët e Italisë. Shqiptarët e Italisë duhet vërtet të mos e lënë tuaj kjo mundësi që kanë për të votuar në zgjedhjet europiane. Dhe pas një dyshim, të votoni për Partinë Demokratike Italiane, që është e vetmja forca madhe e re e këtij vendi që ka nevojë për energjinë dhe kurajën e Matteo Renzit. Panajiri i Torinos është një prej më të rëndësishmëve në Europë. Këtë vit është llogaritur që deri në mbyllje numri vizitorëve të jetë rreth 400.000 dhe kjo bën që prania e Shqipërisë të marrë rëndësi jo vetëm për pasqyrimin e letërsisë, por edhe për promovimin e turizmit. Drejtuesi i Qendrës së Kulturës Shqiptare Benko Gjata shpjegoi se është bashkëpunuar me Agjencinë Kombëtare të Turizmit për sa i përket albumeve e guidave turistike, pa lënë pas dore shkrimtarët shqiptar. Në stend vizitorët kanë mundësi të njohin veprat e Ismail Kadaresa, Anilda Ibrahimit, Elvira Dones apo Ardian Kyçykut, Visazhgjitit apo Yllieta Liçkës. Për të nxitur sa më shumë njohjen e Shqipërisë, nëpërmjet shkollave dhe gjimnazeve, stenda shqiptare është vizituar edhe nga shumë nxënëse të rinj, të cilët kanë patur mundësinë të njihen me letërsinë, por edhe me kulturën e traditës shqiptare. Irida Cami, Top Channel, Rom.